Mi u ka gju një rast. Për 5 minuta nëse mund të ndëgju. Në vetë tetën, gjatë luftës, unë u martova dhe nuk gjeta punë këtu, po gjeta punë në pej, edhe kisha grunë e pjesë, edhe shkova rrisha të miqtë, edhe punojisha për OSBE-n, njerë USK Dom, tani ata hop, e mbyllën edhe u bo OSBE-a, edhe punojisha në Prishtinë. Edhe erdham, që me thonë, mas një një muaj gjysh, erdham i pa prindë këtu në Prishtinë, edhe tu këthy, ish një autobus në ora 7 në mramje, lasta i Beogradit, viken stacion në stacion të autobus të Prishtinë, pri Beogradit, veç i zbritke, ke mujt me hyp, derin pej me shku, së ndal ke kërkon për shkak të kontrolave sen. Careful, guys! Hey, po thenin ai sen! Careful! Edhe... Qa ka tonë me tonë kuaj të? Edhe... Tu kalu mas katedralës, jënë konë do lokale, bagremi, një kafe, rakisë. Edhe tu kalu, këm pasha të ajdim bilet, së vëjsh kështu jashtë, hop, e krema të qani, rame të pa shpirti, një mangupi Prishtinës, e kremi edhe Fahri Bejta, Prishtina Li, i pejtonit. Zëtë, që bënë, që, hajde! Që me thonë, ora ishë 6:15, në 7 e kishë autobus. Qa bëni, unë i shokat e kremin, long time like, a i mango, përvër. Edhe, shkova ulla, ja, ku me shku për pesa, ja, ti s'ke shku sonde dhe kërkon me një, olë, një, e, dy, e, tri, në atë ku kom, në dy, tri, teke, anë e kënej, u qua e kremi të e bon fari shfari, të hupi punën a vërë, të i këti budalos, le të mbjerë me shku se, kërsh, nëse t'ka koqit, valoj vesh më mytë me ta, din se qa si tipi u konë, edhe, e bravo, edhe, bëm, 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 u këthy, a i kënë banë në sene, tash, e kremi shkova orë në atë, ja, a i fari, a lele se kam e punu e hupi punën në sene, ani, haj, haj, qim, haj, tung, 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 jo më shku, ta man, kom shkuën, kom shku, jem hip në autobus, ka kalu Genci, rame t'i pas shpirti, Genci një djallë që e ka njoftë këtë qytetë, si mund, në Prishtinë. Edhe, po ma i rrisë, unë jetë 3 vjetë, edhe ka kalu, edhe e kanë pa, edhe e kanë sëthirë, sikur mu, Genci, hajde! T'kisha pas unë atë natë ko, s'kish pas birë nane që më qënë mu për aty që isha knaq me ta, unë e po knaqna me ta, po s'po mu i mendajtë se, po ku me shku në punë, sa pas, s'po me hu punë. Ka shkuaj, ka najt një gjysor aty, kanë hypë në kjerë taman, kanë hypë në qip, jo nisëm pejton, të ret i kanë vëra. Në qatë kafë ku e kanë të najta? Qatë, prej kafës, ju në quhu, për me shku në tjetër ven, ju në hypë në qip, ka pejtoni, ba, të ret i kanë hypë. Dhe po të me kanë kërë, me ta nëse këshë najta? Të nga tjeta. Po për du me të thonë që kërësosht të shkru me, e kotër, e kotër, e kotër. Po të betona në zëte, që kërë më shku në shpe, dhe erdhë lojmi se qaj Fahri Bejta e ka pas grun të pejës, këshi djalitez qikatez Hajri një farë këshi e jonë, edhe po thojnë, e kanë vra burin e ase qikës të Hajris. Kanë mërë Fahri Bejta, në qysh mërë ma erët kesh me ta? Para dy orët. My God, po valo. Edhe mas luft e zhvullnet, ma i reziku mje konë, në bas luftës, me hukë dhe në 2002, me të vra me shku si qenje në rrush, si son gjatë luftës. Shka kaut, njërës kautike që, shka pos asë. Shka pos, unë e këm pos kërën, këm pos dhe, asë tabela, asë këtë gjarë, me një vërë gjerë ke vra dikon, ke vazhdo. Instituën e shka pos, ku shë gjojnë salin, a ku shë gjojnë, ke mujtë me moni ka dhash? O, harro, harro, shka të vush ke mujtë me bo. 35. Ta të nëshë. Ja, i rrë. A, i rrë, i rrë. Dhe që ju konë shumë kaotike. O, ama dhe qysh, qasë e vullneti, qasë e euforie për liri, që kanë shku sërpsion këto sene, sa që kurse ke menu ti ato, tasun e mendoj, po në atë kusë më ka shku menja me thonë, po më vrona kusha rezika. Ska shku kur menja, vish, me dalë më knasë, me pi, me bo neja, me...